Zëri i tij ju shoqëron mëngjeseve prej disa kohësh, por sot nuk do ta njohim atë vetëm si moderator, por edhe për pasionin që ka për kuzhinën. Me mua sot do të jetë Blendi Salaj. Ndodhemi tek restorant Mayfair dhe shkojmë të shohim se çfarë po gatuan Blendi. Sot do gatuajmë dy fileto salmoni, meqë kjo është një gjë që preferohet edhe ushqimi shëndetshëm është. Po edhe i shkon verës, gjithsesi. E rëndësishme është kur përgatit salmonin që para se ta skuqësh, dhe skuqim në vaj, jo ta zhysim në vaj, thjesht në vaj në tigan, por është rëndësishme që të mos ngjisi, që të ruaj formën, që të thahet. Pra duam që ta fshim, në mënyrë që të mos ketë shumë muaj tjetë. Sa me e thahet që tjetë e mundur. Ka bimi që bëjnë shumë njerëz është kur salmoni është i lagur, ndoshta e kanë shkrirë, apo diçka e tillë dhe e kanë akoma shumë të njom, e kjo bën që të ngjis pasaj mbas fundit të tiganit dhe të mbasi atë formën. Po ky salmon duke se është gati, do të nxehim pitkën tani, e ja nga ana tjetër, shikojmë se si ndodh. Atëherë, gjëja që është e rëndësishme kur gatuan salmonin është të kesh një shtres vaj dhe të jetë e njëjtë, e njëtrajshme. Kemi përgatitur një pure këtu me cilën do ta shoqërojmë pak më vonë. Gjithmonë fillojmë nga ana e lëkurës, kur e lëshojmë atë dhe e lëshojmë larg vetes, pra e hedhim në atë mënyrë që nëse ka pika, to mos na vinë këtej, po të shkojnë andej. Tani kur vjen puna tek salmoni, një nga gjërat që njerëzit nguten të bëjnë, është që do i kap me këto, me ne në anglisht i quanim thangs, këto, masha, si që quam shqip, po njerëzit fillojnë edhe merë me të më shpejt se ç'është nevoja. Edhe për këtë arsye e luajnë para kohë. E rëndësishme është që ajo të nxehet nga poshtë mjaftueshëm. Dhe kur të jetë gati, kjo nuk është akoma gati për të lëvizur, po duam gjithashtu që lëkura të jetë kërce, të bëhet kërce. Shumë njerëz nuk e hanë lëkurën e peshkut se nuk është kërce mjaftueshëm. Kur është kërce lëkura bëhet shumë e mirë. Kështu që thjesht duhet ta lësh, t'i japësh kohën e vet, mos ngutesh. Edhe salmoni bëhet gati vet. E mos ta luash para kohë. Nuk është e vështirë. O për çunat që ta gatuan këtë, ka sukses me gotët. Se salmoni tani është shumë in me sushit, me gjërat e tjera. Ne do shoqërojmë me pure patate, që kemi bërë gati këtu, vetëm pak më përpara, edhe një sallat të vogël jeshile. Ne tani shikojmë që dhe visë më kolaj. Po dhe shikosh lëkurën, është bërë kërce. Shikon, është forcuar atje dhe ajo jep atë shijen e mirë. Po kjo merë të kumit disë 5 deri në 10 minuta, do shta pak më shumë, varet, nëse peshku është i shkrirë më përpara, dhe nuk është i ngrirë, atëre gatuhet më lehtë. Nëse ka një proces ngrirje, e rëndësishme është që të mos thahet, mos të shkri në mikrovalë, se prapë zemra, po them, me brendshme e tullit do tjetë akoma e ngrirë, por që t'ja për shkone vetë, anëzirësh nga frigoriferi një ditë për para, për shumë dhe të ambash jo të ngrirja, në atë mënyrë ajo shkrirja është bërë me një trajqme. Dhe nuk është e domos doshme që ta gatuash edhe nga anët, varet nga preferenca, e njëzit mund t'a përvojmë ta gatuajmë edhe nga anë, që ka të bëjmë shumë me preferencën. Kripe dhe piper, si shpër e thosha, gatimi është pasion, unë kam gatuar për e student, edhe nuk është punë e letë, me thënë drejten, është punë e vështirë, në kuzhinë zakonisht është nxehtë, si mos në verë edhe kur bën babë si në Shqipëri, por është gjithashtu shumë e bukur, edhe është punë shumë shpërblyse. Gjitha ta që punojnë në kuzhinë duhet mbajnë sigurisht edhe për parsen. Kanë fakt një uniform, po të shikoni kuzhinjerët veshit e tyre që janë enkas për kuzhinë, këpucët duhet jenë të rehatshme, sepse lëvizet dhe qëndrohet në këmë për një kohë shumë të gjatë. Me gjitha të, unë mendoj që kemi arritur, edhe salmoni ynë, tu është gati, kështu që
Unë e fika pitkën. Tani do shkojmë tek pjesa e servirjes. Do të shikoni këtu se sa kërcë është bërë. Pjesa e lëkurës, kjo është shumë e shijshme dhe mendoj që është e duhur pra. Tani kemi ardhur në fund tek pjesa e prezantimit të salmonit, siç e pat pra. Salmoni ka marrë shkërc nga lëkura, është gati për t'u ngrënë, është i butë nga brenda, e servirim bashkë me një lime. Kemi shpragu këtu që i bëm tigan me pak gjalp edhe e uj me shpeci dhe pureja e patates dhe e gjitha është tani gati. Bashkë me këtë edhe një salat verore që ka gjethet ndryshme, shikon spinaq, salat jeshile, ka kastravec, riqe gjithashtu dhe pak avokado, është një salat perfekt për këtë kohë, shumë e lehtë edhe shkon shumë mirë në kombinim me salmonin, kështu që ju bëft mirë. Faleminderit. Na shpjegoj pak të raportin tënd me kuzhinën, që ku ka filluar ky pasion? Ka filluar, realisht ka filluar në Shtetet Bashkuara, unë kam qenë rreth 17 vjeç, 18 vjeç, dhe puna ime e parë ka qenë në një restorant. Në shpinë tënde kush gatuan më shumë? Ne gatuem pak a shumë barabar, qoftë unë, qoftë me shoqe, po unë jam më shumë tek mishrat, peshku, këto gjërat që janë qik më mashkullore, po që unë në thonjza, po edhe gjell, edhe gjërat tjera, edhe fërgesa, që kam qef që ti bëjrë pasere, po saj përket ndarjes, gatuajmë 50 në 50. Fëmijëve u ke mësuar gatimin, gatuajnë diçka, që janë më shumë në kuzhinë? Diçka, goca shumë e vogël, është 5 vjeç, kurse çuni ti pëlqen më shumë të haj se sa të gatuaj. Çfarë ti gatuaj bashortes nëse e ke mërzitur? Nëse ka mërzitur, do duhet që të ishte diçka ekstra speciale, kështu që do impenjohesh edhe unë. Mbase një fileto peshku, e bër me kujdes, domethënë që të jetë një gjë pa hala. Por ajo nuk mërzitet kollaj dhe mendoj që në fund fare do të gjej një gjë që asaj i pëlqen. Siç e di vetë në Amerikë gjithashtu ke bërë edhe pica jolin. Cili ka qenë rekordi në të bërit pica? Po mund kem bërë, nuk e di me numër, po mbaj mend që të hënave dhe të martave në këtë restorant ata kishin një ofertë që për çdo picë që blie merri një picë falas. Edhe të hënave ka futboll amerikan në televizor edhe tradita aty është që mblidhen çuna gocat edhe shoqërojnë veshjen me birrë dhe ushqim. Kështu që kishte shumë njerëz që porosisin 6 dhe merrnin 12. Apo porosisin 10 dhe merrnin 20 edhe të hënat ishin pak të frikshme për ne, sepse vinin shumë, kështu që mund kemi bërë edhe qindra në një natë vetë. Apo ja merr dorën edhe pastaj kthehet në një gjë. Cila është pjata më e mirë që di të bësh? Mua m'pëlqejnë këto pra, filetot e peshkut, filetot e mishit, këto i gatuaj, këto janë edhe specialiteti im kryesor. Unë nuk di të bëj byrek, fjala vjen apo gjëra që kërkojnë një lloj të tollë shpejt apo diçka si kjo. Çfarë është ajo? Cila është ajo pjata që mbase nuk e ke perfeksionuar ose ëmbëlsira gjithashtu që kanë atë përshtirësinë e tyre? Po, tiramisuja, për shembull, mua m'pëlqen shumë tiramisuja. Konsiderohet do si e thjesht, pak a shumë. Konsiderohet si e thjesht, megjithatë mua s'm dilte ashtu siç pretendoja. Do të thonë dilte pak e shumë e shijshme, po çik luqe, do të thashë. E kujton shpesh kohën kur ishe pjesë e kuzhinës? Kur bie biseda, e kujtoj me mall se janë kora shumë bukra, kur ti e i ri edhe unë isha edhe student atko, do me unë punoja edhe vazhdoja studime dhe njëtën kohë. Disa nga stafi aty kisha edhe student bashkë me mua në të njëjtin universitet, kështu që ne takoheshim edhe para ditën në shkollë, pastaj mbas ditës kur shkonim punonim aty, merrim në një birrë në darkë mbasi kishte mbaruar puna edhe ishte edhe shoqëri, domethënë sërmos ta koha mbasi kishte mbaruar puna, ku ne uleshim rrotull edhe në restorant ishte i zbrazët dhe pastaj secili mund pinte në një birrë dhe bënim muhabet. Janë kujtime shumë të bukura. Gjithçka që të kthen në rini në vetvete ka një nostalgji të lezetshme. Tani kur del në restorante e vëre gabimet në stafin, në shërbim? Po, pa tjetër. I vëre, ka restorante cilat ende ka shumë gabime, po një gabim për shumë tipik që ndodhë tek ne është kjo.
edhe ndryshe nga ajo atje. Ne kishim një gjë aty, nëse vinte një çift të do hanim, dhe vajza zgjidhte të hante një sallatë, kurse djali do hante një biftek. Sallata bëhet më një herë, se të gjithë ingredientet janë gati, janë të prerë, vetëm i bën të gjitha bashkë dhe e servir sallatën. Kurse bifteku merr më shumë kohë. Atje ne i sillnim gjithmonë gjërat bashkë, sepse çifti do të darkojë së bashku, pra nuk mund të sjellësh në kyç nga bim që bën këtu. Të sjellim ty sallatën, ti e ha sallatën, ndërkohë që partneri apo shoku me cilin je përballë nuk ka asgjë për të ngrënë, ti e mbaron, pastaj vjen bifteku, do e ha ai tani dhe ti shikon atë. Gjatë verës gatuan? Po, gatuaj, ndoshta edhe më shumë, sepse dita është më e gjatë. Mund ta hash drekën pak më vonë. Un kam edhe kohë të tillë kur kam mbyllur ca gjëra gjatë ditës edhe mund të shkoj në shtëpi. Dhe më pëlqen pastaj. Më pëlqen të angazhohem në gatim sepse vin fëmijët, vjen nusja pak më vonë nga puna edhe gjejnë diçka për të ngrënë që mua më kënaq. Jam nga ata njerëz që më pëlqen të ushqej të tjerët. Të ndodh ndonjëherë që porositë nga jashtë me oraret? Po. Po, do të thosha, por jo për ditë, madje as çdo javë, mund të ndodhi një herë, dy herë në javë, po mund ndodhi që të kalojnë edhe 2-3 javë pa porositur jashtë, ne na pëlqen të gatuajmë në shtëpi. Çfarë nuk harron kur të marrësh me vete gjatë ushqimeve verore? Në një libër, sa duhet, marr Kindle-in, sa ai mund marri shumë libra brenda, një herësh. Këto njerë janë të tila. Qëfar libri po lexon tani? Tani po lexoj Jetë Burgu të Fatos Lëbonis. Qëfar do sugjeroj një libër të lehtë, të thjeshtë që mund të sugjeroj në flash? Për shembull, nëse do një libër, unë do të ndaja libra në të bukur, edhe të vështirë. Pra unë nuk do merja që të lexoja diçka nga Nietzsche në plazh apo një filozof tjetër, diçka nga Umberto Eco që realisht kërkon impenjim, kërkon vëmendje. Por ka libra nga Gabriel Garcia Marquez, ka libra nga Fatos Kongoli, ka libra nga Ismail Kadare që janë të mrekullueshëm, edhe nuk është se kërkojnë shtrydhje truri për të shijuar një shqipe të bukur apo një tekst fantastik i magji, siç bën Garcia Marquez, vetëm. Ata tipa që i shikon, i kontrollon faturat si të duken. Çmime, është shumë e diskutueshme sidomos kohë të fundit. Jo, në kuptimin ti kontrolloj faturat, ti pak a shumë e bën një llogari me mend, un jam dem dhe demi thonë është i mirë me financë. Që kur po, ti porosit ti ke një det përgjithshme, ajo mund të luaj diçka të vogël atje, por nuk mund të luaj me 40-50%. Dhe mua nuk pëlqen njerëzit që nxjerrin fatura në Facebook, sikur habiten nga pjata, sepse zakonisht në menu ti e di se çfarë porosit. Edhe në rast se nuk është e shkruar në menu, ti do pyesësh, madje nuk porosit me mik, dua këtë, pa e parë fare listën e çmimeve dhe pastaj habitesh, terrorizohesh dhe nxjerr këtë në Facebook. Duket se është më tepër lojë se sa realitet. Vini, shumë faleminderit që ndave këtë recetë sot me ne. Dhe presim recetat të tjera tani t'i ndash në llogarit e tua në Instagram. Ma vjen mirë që ju ka pëlqyer. E di, do them këtë, se e kam pasion, e kam qef të fotografoj ndonjëherë, po pastaj them, hëm për libra flet, hëm për tema sociale, hëm për stoicizmin. Po fillove u morë edhe me guzhinë në Instagram, do thonë njerëzit ky kërkon vëmendje gjithandaj. Un kam shumë pasione, po atë e kam lënë më një anë këtë gjë se nuk dua që të shfaqet edhe këtë anën tjetër.